lufta për mbrojtjen e anijës nga faktori shqiptar ka ngjitur në arres vetëm në këngët popullore, dhe në ruat kujtimi për luftën e madhe që u bën anijën. Është fjala për luftën e vitit 1912, luftën e parë ballkanike. Kur alatët ballkanik, do të thonë Greqia, Serbia dhe Malezi bënë aleancë të fsheta që janë të njohura për të coptuar troje shqiptare. Nga se u nis kjo, sepse me 14 gusht 1912 Hasan Prishtina me 30.000 vet hyrën në Shkup pothuajse pa luftë, sepse reparte turke, por një pjesë e madhe që ishin në origjinë shqiptare, nizamët, nuk bënë rezistencë sepse kongritet e viteve 1909, 1911, 1912 pothuajse kishin paralizuar repartet otomana që ishin në Kosovë. Dhe Hasan Prishtina atje kërcënoi portën e lartë dhe i tha: "Në rast se ju nuk e njihni Shqipërinë autonome me një vilajet, me një vilajet vetëm." Do më thënë 4 vilajete të beshë në një. 4 vilajete të bashkohë në vilajet. Unë do marshojnë në Seranik, nga Seranik u Stambol. Dhe më bas një muhe, dhe në kabineti madhë qeveritar që në atë kohë në Stambol, dhe ndosi për ertë parë ta njohë Shqipërinë autonome, një Shqipëri reale, politike, me 4 vilajetet. Për i them me ratë tani. Në qëfar muaj bëtë fjallë? Një muaj më vonë, 4 me 7 orë, 1912. 4 me 7 orë, 1912. Dhe një muaj pas kërkesës sa Hasan Prishtinës. E qartë. Dhe që ndodhi? Vilajeti, për marë fillë nga Janina, vilajeti Janinës është i njohë, kështë e kërë qendrë Janinën. Ishti vilajeti Kosovës me qendrë Shkupin, jo Prishtinën, po Shkupin. Pra, Maqedonia, do më thënë, pjesa shqiptare, Kosova dhe Sanxhaku ishin përbërje të vilajetit të Kosovës. Nuk kishim një vilajet të Prishtinës, le të themi. Jo, ishte vilajeti Shkodrës, që përfshinte Shkodrën dhe Durrësin, edhe Tuzin dhe ato krajinat Marsinë e Madhe, kuptohet. Ishte vilajeti Janinës, që përfshinte gjithë Shqipërinë e Jugut, dhe në Qambrinë edhe Shqipërinë e Jugut. Dhe kjo, si mbas Samri Frashërit, në librin e tij që flet për troje shqiptare, thotë, Shqipëria në këtë kohë ishte 80.000 km2, 85.000, me i përbusi për 2 milion e gjysëm. Dhe në kombi shqiptarë në atë kohë, ishte kombi më i madhë në Balkan. Greket... Në një kohë që serbët ishin 4 milion, po mbasi morën shqiptarët. Nuk ishin, serbët ishin 2 milion e ca, edhe greket 2 milion. Malezi ishte një shtetë, përthuaj se bi barabart me vilajetin e Shkodrës. Vilajeti Shkodrës ke 300.000 vetë, a i kështë 280.000 vetë. Dhe është interesante se me 14 shtatorë, kur që përta lartë kabineti lartë i madhë qeveritarë në atë kohë, e njohu Shqipërinë autonome, për herë të parë u krijua një Shqipëri politike me kufi të caktuar, apo jo. Atëre, Greqia mori iniciativën dhe dërgoj emisarën në Sofje, në Beograd dhe në Cetinë dhe i tha duhet të nëzitojmë. Duhet të nëzitojmë. Por, më përpara, alatët balkanikë që në provuar të sulmonin perëndorinë turke, por dështuam, për shembull, Greqia në vitin 1897, sulmoi në dy drejtime kryesore, në Thesali edhe në Epir. Por, forcat turke bashkë me redifet shqiptarë dhe vullnetarë shqiptarë e mundën ushtrinë turke dhe... Mundën ushtrinë greke. Më falë, ushtrinë greke dhe ripushtuan, rimuan Thesalin, Larisën, atëre e ndërrinë fuqit e mëdha dhe e ndërprej në vatërinë... Presioni Rusisë që të ndalon të ofensiva otomane, lëfëm. Anglisë, dhe ndërprej lufta. E gjitha gjithë bëri dhe Serbia, në vitin 1895, sulmoj ushtrinë otomane. Në veri, u thyë edhe ajo. Kështu që alatët balkanik u bindën që vete e veç nuk e mundin do të ushtrinë turke. Atëre u kryo kjo alianca e fshetë. Me gjitha të alatët ishin, si them, nuk besonin shumë të ushtria greke. Pse? Se ushtria greke ishe një ushtri që kësëpësor disfata në ushtrin turke, një e dyta, nivelli i forcave toksore të saj nuk ishte në atë që kërkohet. Dhe hezitonin të afuzin në alancë. Por, u detyruan nga fakti se Greqia kështë një flotë luftarake dhe tëra shumë të aftë, shumë të fortë, që komandohesh nga Jaravanitas Pavlo Kundurioti, dhe faktikisht luftimet reguan që kjo flotë greke
i ndihmoi shumë alatët, sepse bllokoi daljen e flotës luftarake turke nga, më thënë, nga deti Zid, Dardanele, detin Egjen, detin Jon, e bllokoi komplet. Dhe turqit vetëm apo me ndihmën e francezëve. Jo, francezët morën më para ndihmën, po dua të them që dhe plani i tyre ishte pikërisht që të captonin troje shqiptare, Maqedoninë dhe pjesën perëndimore të Turqisë, tokat Rumelia që quhet. Pjesa perëndimore e Turqisë ose Rumelia ishte kishte 6 vilajete gjithsej, ishte vilajeti Edrenes, i Selanikut, i Janinës, i Manastirit, se arruatat i Manastirit, shqiptarë dhe i Kosovës dhe i katër vilajete shqiptare. Katër vilajete shqiptare, domethënë. Dhe popullsia. Domethënë nga 6 vilajete që kishte perandoria otomane në Europë, 4 ishin shqiptare. Dhe nga 6 milion banor kishte pjesë perëndimore e Turqisë, 2 milionë gjysmë ishin shqiptar. Dhe pra në një farë mënyrë ishte një luftë midis shqiptarëve dhe serbëve gre aleancës ortodokse, po. Ata edhe tani, domethënë botimin e drejtorisë të historisë ushtarake të shtabit politikisëm të Turqisë greke, pretendojnë se ishte një aleancë e vendeve të krishtera, ortodokse, si që ishte Greqia, për shumë, si që Malizi, si që ishte Serbia, edhe Bulgaria, kundër Turqisë. Për në thelbë, kjo është një aleancë për të coptuar në radhë para troje shqiptare. Unë duhet bëj një sërim për organizimin e ushtrisë osmane pa kaluar pastaj tek lufta, sepse shumë njerëz të kanë qartë që ka qenë kjo organizim, edhe ka dhe keq kuptime. Thënë ushtria turke kishte repartë... Sidomos, flasim për një ushtri turke mbas reformave të Tanzimatit që filloi të merrte pamje në një ushtri europiane. Po, po është e vërtet. Edhe mbas Tanzimatit, u prerët para u krijuar ushtria rregull turke, me këtë, ishin nizamat, ose ushtarët... Që janë rekrutët e rregullëve, të themi, mosha 18-27 vjeç. Po, mosha 18-27, pasaj vinin trupat e rezerviste, ose rediv, kjo turqisht, që ishin ndërtuar me bazën e teritorit. Pastaj ishin forcat Mustafës territoriale. Mustafës territoriale. Ishin mosha për shumë mbi 50-60 vjeç organizoheshin. Dhe tek efektive një zamë, si mbas studius fetuaj, 1/3 efektivit ishte shqiptare. Për shumë një studius grek, Vasil Kondis, në librin e tij Greqia dhe Shqipëria, 1908-1914, thotë që në prillit të vitit 1909, armata e parë turke në Stambull u ngrit në kryengritje. Shumica e këtyre nizamëve ishin shqiptar, por kjo armatë kishte 120.000 vet. Sepse edhe në atë kohë armata ndryshonin, kishte armata 30.000, 40.000, por kishte edhe 120.000. Siç e përshëm armata e parë serbe. Dhe kjo. Po kështu shpjegohet për shkak që kryengritjet shqiptare në Kosovë nuk patën shumë rezistencë nga ushtria turke, sepse një pjesë e madhe e efektivit kalonte në anën e kryengritjeve dhe i çonte edhe armë, municion dhe gjithë. Diçka nizamët, për shembull nizamët që rekrutoheshin në jug, çoheshin në veri dhe ata të veriut çoheshin në jug, ishte ky kryqëzim territorish apo nuk ekzistonte një kryqëzim tjetër? Nuk e besoj, po mbas vitit 1909 kur erdhën xhonturqit, në qeveri, ata bërë një gabim shumë të madhë, që i kushtoj shumë Turqisë. Cili që i gabim? Ata, në vënd që të jepë një liri popujve, që ishën për ndërën Osmane, ata donin të kërën një osmanizim të këtyre popujve. Dhe shfarë vendosin, nga në ushtarake, vendosin që për e të parë, edhe të krishterët ortodoks, të futeqin në trupat nizame dhe redife të perandorisë otomane. Për shëtë ndodhi tani? Kush ishin ortodoks në atë kohë? Ishin greket e Thesalis, e kulton që ishin... Ende në perandorin në Otoman. Të tjerë, ishin bulgarët, një pjesë bulgarët, ishin një pakiz e vogël malazeze. Dhe, kur filloi lufta, këta vajten në repartë, morën në armë dhe shkojnë në përshpia, ose shkojnë për manastire, o fshehen, dhe nuk mërën pjesë në luft. Nuk mërën në luft. Dhe në mbrojtën e Janinës, për shumë, dhe në divizionet, ishin 4 divizionet, 3 divizionet me nizamë dhe një divizion me redif i Shqipërisë Jugut, ushtarët që ishin, nizamë që ishin me fesë ortodoksë, shumica dezertuan dhe ikën.
Kjo ishte pak a shumë... Konteksti, kur po, po fillon të kjo luft. Pra, qëllimi ishte që Shqiptarët mos fitonin dhe pavarësin ose autonomi në i vilajet vetëm. Sepse ata e kuptuan që në rrasë se kjo do të bëj, në rrasë se kjo do të bëj dhe ishte afër realizim të se detyre, për dire sa u kryua një Shqipëri autonome me 4 vilajete, do i hip të shansi historik që të coptonin Shqipërinë dhe vëndet tjera. Greqia u fut në luftën e parë ballkanike me një ushtri, me dy armate, ishte armata thesalisë kryesore me 120.000 me 96 gryga artillerie kishte më pak. Dhe armata e Epirit, në fakt nuk ishte armata e Epirit, por ishte një divizion i përforcuar që ishte në Art me 10.000 vet, 12.000 vet dhe armata thesalisë detyrën kryesore të pushtonte jugun e Maqedonisë dhe Selanikun. Kurse armata e Epirit do të duhet të sulmonte me të Janinën. Tani, u bën luftime, nuk do ndalem gjatë, dhe luftuam në Prevez, në Nikopolis, luftuam në Pespuset, dhe gradualisht, më thënë, trupat greke ju afruan Janinës. Duhet thënë që Janina ishte një qytet shumë i fortifikuar. Ishte marajone mbrojtje të fortifikuar me fortifikim më cilësor Gjerman, sepse aty kështë punuar një generali, një marshal Gjerman, von der Gold. Për shumë Bezhani, që përmën, ishte 10 km një lindje të Janinës, mbyllte kalimin e forcave greke, nga ju për të pushtuar qytetin. Dhe kishte ishte me dy lartësi, një me vogull, një me lartë, mbushur me objekte betoni, tela me gjema, transhe, hendek lidhje, dhe kishte gati 100 topa dhe 12 mitraloz. Ndërkohë që gjithë ushtria greke kishte... Aqë, më shumë kishte artilleri korpusi i Janinës dhe paka shumë barabartë më ushtrinë greke. Dhe ushtria dhe... Një diçka, Kurnel, forcat turke në jug të vëndit, sa ishin paka shumë? Ja, për të them tani. Në aty, në Turqit, kërë bërë nuk organizimin e mbrojtjes, e mendonin këshu. Për shumë, shdo vilaje do të kishtë një divizion me nizam ushtar aktiv, dhe një divizion me redif shqiptar, kuptohet. Sa kishtë divizion i Turk? Divizion i Turk ishe një divizion, 23 qusha, e kishtë 7.000-8.000 veta. Kaqë, kishtë regjiment artillerie tjera. Në ndim të ti, vajti regjimenti vati divizioni redifve shqiptar të vilajetit Janinës, të Shqipëris jugut. Edhe, a i kishte, për mëndë të që interesorën dhe të gjuzve, tre regjimente, me ka 4 batalione. Ishte regjimenti i parë, Janinës, me batalionin e Janinës, Margëllëqit, Filatit dhe Ajdonatit. Me qamër, le themi, shqiptar qamër. Ishte regjimenti i dytë, i Vlorës, me batalionet e Vlorës, Malakasës, Fjerit dhe Tepelenës. Regjimenti i tretë, me batalionet me redifë Gjirokasës, Delfinës, Përmetit dhe Leskovikut. Dhe vendosje e tyre, ndoshtë s'ka nevoj, po në Bezhan, që është më kryesori, po për mëndë kushtë i vendosje, ishte batalionet me redifë i Ajdonatit, Delfinës dhe dy kompanit batalionet të Gjirokasës. Dhe që vendosjen paka shumë gjithë. Dhe... Pra ishin të gjithë shqiptarë të që po? Shqiptarë ishin, pa tjetër. Po dhe një zamët, një tretë ale, e batalion një zamët, e regjimen, e divizion të një zamët, e shqiptarë. Për shumë, është një autor, Bakishev, ka bërë një libër për ndroqen. Dhe aty e i përmënd që tre një zamët, nga ndroqen, u vranë në Janinë. Sigurisht, historikët e fshatërëve kanë shkruajtë, po më shumë shkruajtë për rezervistët. Për shumë, nga fshatë i Borenë. Nga jemi dhe ju, dhe? Edhe Gjushim ka luftuar në Janinë dhe më të libër, ja kushtoja ti, Ashia Medin Leskaj. Shkuan 50 vetë, nga 50 u vranë 10. Po edhe sykin e Golamit, një historiku në Smokthinës, për mëndët e emrat e atyre që morën pjesë në luftë në Janinës, po edhe që u vranë. Këto mund të këdhe dhe historikët fratrave tjere, nuk i kam... Ndërko, neve kemi një gabim historik që të gjithë këta njerës, që panvarësisht se u vranë në një flamur të huaj, po ishin shqiptarë që u vranë për tokat shqiptare në si përmëndim fare.
Dhe kjo është një gabim i historisë tonë dhe i memorias tonë historike. Po, atëhere, pra kemi këtë rështim, dy divizione turke për balë armatës e Pirit, e cila ishte një divizion i përforcuar... Turk, një divizion shqiptar. Po, një divizion turk, një divizion shqiptar, ku divizioni turk ishte prap i shkartisur me shqiptar. Normale. Dhe kemi për balë armatën e Pirit, që përbëhet nga... Divizioni e Pirit dhe i përforcuar me regjimente. Me andarte, me të trupat Evzon, Evzoni që në veshur këshu si, vishen, si anautot me futanela, me gjuft kuq. Qylaf të kuq. Trupat të zjedhura, Evzon gjatari, toshin, Evzon gjatari, trupat të zjedhura. Dhe, po them tani që mos gjatëm shumë në 9 orë, në 10 orë, në gjene 12, sot dhe një divizion tjetër në Thesalia, dhe organizua një mësimje përgjithshme për të marrë... Në vjetor 1912, ndërkohë Shqipëria ishte shpallur e pavarur. Po. Ismail Qemali kërkoi që të mbrohej Janina? Po. Sepse ka fjalë që thonë që Ismail Qemali bëri pakt me grekët që të lëshojë Janina. Jo, Ismail Qemali mori vendim dhe që të mbrohet me çdo kusht Janina dhe i dërgoi si thua njoftim atyre rreth Berat Gjirokastrës Delvinës që të Janinës që të merrin masa, merrin masa për të ndihmuar mbrojtjen e Janinës. Bile dërgoi një me diprashërin, ishte ministër i qeverisë së Vlorës, e dërgoi në Janinë dhe i takoi sa të pas Janinën, komandanti i korpusit të Janinës, i cili ishte me origjinë shqiptare, ka dy variante. Një thotë që është nga fshati Gardhuç i Shamërisë, një thotë që ishte babai i tij, që është Mehmet dhe që nga me origjinë nga Tepelena. E mori ali pak të Pelena në Janinë dhe aty u bë kryetar bashkie, kryetar beredijës. Dhe i tha që duhet të ngresh flamurin shqiptar. Ai nuk pranoi. Nuk pranoi. Ta ngre flamurin shqiptar. Domethënë Ismail Qemali i kërkoi që mbroje Janinën me flamur shqiptar. Po. Ai nuk mbroi. Ndërkohë me ato mundësit kufizuara që kishte qeveria e Ismail Qemalit, u munduan ta ndihmonte Janinën. Atëherë ministri i jashtëm i Greqisë i dërgoi një kërcënim Ismail Qemani dhe i tha, në qovë se ju do vazhdojnë të ndihmoni Janinën, ne do pështojmë Vlorën. Pështojmë Vlorën. Me gjitha të vazhdoj, por du t'jemi ndërgjeshëm se në ato kushte që ishin, aqë fuqi kishte. Mocit e tyre ishë shumë guvizuar për të ndihmuar. Më duket që flota greke i bërë dhe një blok u Vlorës? Po, po. Preu dhe atë kaudhë në gjelitë Vlorën me... Me Italinë, do më thënë si, si shë kërsonimi u vunë jetë, si, nuk është si vërtet. Kthehemi prapë në janin, në vjetor, në 1912. Atëherë në janar, sodan përfërsimet e tjera greket dhe ndërmorën një mësime të përgjithshme, prapë, por nuk prapë përsëri nuk e morën, pësuan humbje të rënda, të mos në Bezhan, ka të 1200 vrarë. Po. Dhe në fund janarit, komanda e lartë greke vendosi që të shkakoj e ju general Sapune, cili ishe i aftë nga Nostarake, nuk mund të mohojmë, a i bile që qënë shefi shtabit përgjishëm të shqyë greke në 1897, këj që qënë. Dhe vunë atje Pritin Konstantin, komandant. Pritin Konstantin, djarë i mbretit Jorgo. Dhe a i tani... Që më vonu bë mbreta, dhe a i... Po. Dhe a i tani... i dërgoj një letër në satë pashtë Janinës. Dhe i tha që është e kotë që... Ku kishin qënë shkollë, po, në shkollë së bashku në Berlin, në Gjermani? Po. Kishin qënë shok klasa? Shok të ngusht, me Esatin. Esat Pashqanilën, që një qënë në Akademin Ushtarake në Berlin, të dy. Bile, dhe me thënë, i akuzonin këtë dhe këtë shefin e shtabit përgjishëm Danglis, që klik, gjermanofile, sepse, përmandu di Francën, sepse... Humit e më dha që pësoj ushtëria greke në luft me ushtërin turke dhe shqiptare, dhe më thënë fundetarë shqiptarë, 1887 dhe të ruan që e drejtot Francës për ndihmë. Francë dërgoj një ekip në Greqi. Këshiltarës? Po, kërësër nga general që dhe më thënë mori përsipë menagjimin e shtabit përgjishëm dhe të trupave dhe të kuadrit komandus, një pjesë të cilë shkojnë në Francë dhe atje. Dhe dërgoj armatimet franceze plus edhe një nëndece. Dhe specialistës shtarak të në këshu që fitoria e Greqisë kundër forcave turke në Janin dhe në Selanik, ishte triumf i artit shtarak francez ndaj artit shtarak gjerman, sepse dije që ushtria otomane ishte armatosën me armatim gjerman,
zbatonte taktikën gjermane, doktrinën e luftës gjermane. Po, po. Po, edhe do të thënë ky menaxhim rezultoi i efektshëm, më thënë drejtën atë menaxhim francez. Atëre tham që u shakua edhe mbreti ky princi Konstantin. Edhe ndërkohë në Londër vazhdonin bisedimet. Edhe në Londër vati kryeministri i Greqisë Venizelos, që ishte një politikan shumë i zoti me të drejtën, edhe shumë i aftë për Greqinë, për interesat e tyre. Dhe atje i thanë, profesorët e anglisë, francezë dhe rusisht, i thanë që ju do ta merrni sa më shpejt Janinën, sepse konferenca e Londrës po vendos kufit të shtetit të ri shqiptar. Me luftë, jo me negociata, sepse ishte kështu ajo që ai qytet që merr me luftë, ai i takon te plashk fitimtarit. Fitimtarit. Ai që nuk merr me luftë, si diaj. Dhe ai u kthye, Venezuelës u kthye dhe takoi edhe në Janin, në preferit e Janinës, edhe i tha, Prisit Konstantin, duhet marë sa më shpet Janina i ta. Për dy arsye, e para njerë në Londër, për vendosën kufit e shtetit e ri shqiptarë. Duhet marë me luft. Dhe, naturisht, Venezuela se nuk ishte ushtarak, edhe që thoshte Prisit Konstantin që sulmo nga majta, apo nga djata, apo kështu. Nuk ishte kje punë, po ishte Janina nuk merë, sepse që e brezi fortifikuar gjatë 50 km. Nuk ishte se e merja, e kështë në përvuar ata, se e merja ndonë. Me sa duket, do them çik më vonë. Princi Konstantin, duke qenë djali i mbretit dhe zgjidhi qesën. Dhe fillimisht i dërgoi një letër e thati dhe i tha, është e kohë ta vazhdosh qendresën, Turqia është patalluar gjithandej, janë dorëzuar gjithë qytetet, vetëm Shkodra në veri. Janina dhe Drenea qëndronin, tjera të ishin marrë nga Serbë, Malazia dhe Bulgarë, së kishtë më ushtri turke, ishin marruar. Madje, Serbët kishin arru dhe në Durës? Nisën në Andorë dhe në Durës, ata, 28 pështuan të janë, nisën në në Durës, dhe vëqërë Serbë, zonë shpatë dhe fusin në ty në detë, këshu dhe të shenë, nashe more, detë jonë. Atë të qëllim kishin, të që dilin në portin në Durësit. Atëre, ai Esati i ktheu përgjigje, domethënë un do luftoj deri në fishekun e fundit dhe deri në pikën e fundit gjakut. Pikë nuk e bëri, kupton? Atëre sipas botimit të rrys të historisë ushtarake të shtabit i përgjigjes të ushtrisë greke që ka botuar një libër për luftën lutha balkanike dhe për fatun e gjeta me zi e gjeta libër, atëre u vendosi që goditja kryesore do jepe nga krahu majt, nga krahu djath. Po që ndodhi tani, unë jam referuar marrjes Janinës, katër autorëve që janë marrë me këtë punë, për të lënë lexuesit që të gjykojë vetë. Ibrahim Hoxha, një studios çam, ka botuar në vitin 1996 një libër shumë interesant për luftën e Janinës. Ai për mua ka thënë në mënyrë më të plotë këtë gjë, nga autorët shqiptarë. E kujt viti është? Viti 1996. Është një libër i panjohur, rastësisht më randor. Plus sa i është dhe një studius i mirë ushtarak si Ramiz Fiçori, ai ka bërë një libër Shqipëri, ushtrit e huaja në Shqipëri 1912-1922 dhe e trajton gati në 20 faqe këtë. Dhe natyrisht edhe unë te libri Mbrojtja e Shkodrës 2001 e kanë trajtuar 5-6 faqe mbrojtjen e Janinës sepse kur unë gjeta librin e Gjani Baj Makares, një autor italian shumë objektiv, aty lezova edhe për luftën e Janinë, po objektivi imi që Shkodra, nuk ishte Janinë në atë kohë. Po. Dhe Gjani Baj Makario kam dhënë si ka trajtuar ai dhe në fund fare si ka trajtuar, më fal, ai studiosi amerikan Richard Hall, që është qëmaci më i miri, dhe pastaj dhe si trajton greke, që trajtonin nga historia ushtarake greke. E kam dhënë katër variantet, por këto variante përputhen në këtë pikë, që natën e 4-5 marsit, u pushtua Janina, ora Janina, që ndodhi? Trupat greke shkonin aty në rajon e fortifikuar, ku ishen ushtarë shqiptarë dhe turq, dhe në ata nuk bënë asnjë rezistencë. Ishte si, po... Në Bezhan? Po, pjerë 13. Vetëm Bezhani bërë një farë të ndresi, që lojë disa arë shumë me topë me artilleri, për të thënë që jadhe ne po luftojmë. Dhe ajo ishte, si i thebe ne, një stërvitje, komando shtabe me trupa, dhe u morë Janina për një natë.
Do më thënë, ajo e janin që su morë do të për muaj të tërë. U morë për një natë. I kishte frenuar, i kishte mbajtur, u morë për një natë dhe, do më thënë, 50 km vi fortifikuse, u qa nga ushtria greke, pa qak, pa bam. Po, e prena dhe greket vetë. Greket thonë që për marë një janinës u vranë 500, u vranë 510, ose 500 vranë dhe plagosur. Për marë një janinës. Tani, si muret mund meret një qytet i fortifikuar, me këtë umbe ka që minimale. Ata të pak të në thoshe më shumë. Unë po japë një shembul, tre divizionet serbe, që se luan në Bërdic, më 7 shkurt, më 13, për 4 orë luftim, lanë 1579 vrarë. Vetëm në sektorin e Bërdicës? Vetëm në Bërdicës. Pse ishte rajoni fortifikuar. Shkodranët e dinë se sa e ngushtë është Bërdicës. Po, ushtria greke, thotë, për votimi saj, që humbjet e ushtrisë greke për të marrë dhe gjithë thepirin, ishin 1529 vrarë. 1529. Kurse serbët kaq la vetëm në Bërdis, në një betejë. Për 2-3 orë. Dhe për para, se patë humbje edhe për para serbët, dhe më vonë. Do ta diskutoj. Pra, nuk, ashtu e dyta, thoshin që s'kishte municion, nuk ishte vërtet. Kërë, autori amerikan thotë... Thonë që s'kishte municion pala shqiptare, turke. Shqiptare, turke. Ishte vërtet, kishte municion të bollshëm. Bile, ka kapë një material shumë të madhë ushtarak, do të thënë artilleria, 120 gryka zjarri artillerie kishte korpusi i Janinës. Plus që, harrova ta them, kur ushtria kur korpusi i Vardarit, i manastirin fal, u vu për para nga ushtria serbe dhe greke, ajo ata u troqen dhe në Janin, edhe në dy divizione. Pra do më thënë, nga dy divizione shkoj 4 divizione, Janina. Po, dhe raporti i forcave, si mbas botimit grek, historisë ushtarake greke, thot që në Janin ishën 35-36 efektiv. 36.000. Kurse, ushtria greke numëron të 20-22.000 vetë, ja rethoj, sëse morën 3 divizione nga armata e Thesalisë edhe në aty. Pra raporti i forcave ishë paka shumë njësoj. Një me një, një kohë që një ushtri sulmuse duhet të ketë shumë më tepër kur sulmon një rajon fortifikuar. Po minimum duhet të jetë 3-1. Mos themi 5-1, se të marrë një rajon të fortifikuar kushton shumë jetë. Para lufta në Ukrainë tregon që minimalisht duhet të jetë raporti 3-1. Do të kesh sepse nuk ke se si. Jo, po flasim në kohën që këmbësoria mbulohet nga mjetet e blinduara, lere më në kohën që dilte në fushë hapur. Dhe, do të thënë, çfarë ndodhi tani me natën e 4-5 martit? Po një autor në rreth 10.000 shqiptar, tërë tja autor italian, një autor amerikan, 10.000 shqiptar, apo dhe më 10.000 kështu të dhe numërin, qanë rëthimin grek, dhe i kënë drejtim Gjirokastrës, dërvinës Sarandës, që të mos bini në Europë në duart e grekve. Pse? Se greket i e paraja, greket i kanë trajtuar Europën në mënyrë më shtazarake, më barbare. Ata që dorëzuan Janin, i quajnë qytetin e vogël Epakto në Korinth, atje i lanë një kështjell të hapur atje, dhe shumë të qiell të hapur. Nuk mundet pa ushim pa asgjë. E mbra kjo punë. Edhe, do të thënë, atë natë u hyn trupat të greke, bile ndërkohë 10.000 çamër thonit ju, nga cilët nga këta 10.450 ishin çamër shqiptar, ushtar çam, blonjat, gjirokastrit, edhe të divizione pjesë nga Veriu çan rrethimin dhe nuk u dorëzuan apo jo? Po. A vështë vërtet? Nga Veriu i Shqipërisë, nga të kryesuar nga Aqif Pashk Drallën duket? Këta që çanë rrethimin dhe nuk u dorëzuan? Ata i kishin komplikacion, kishin ato, ishte forca e Xhavit Pashës. Po. Kishin në Veri dhe ato trojën drejtim të okay. Lushit dhe Firenze.